Geç. Go. Aqui não, nem box para fonte, está show aqui. Oi, Liz, pouco Kevin era atrás. Oh, espirro. Abre, Liz. Olha que Zimmer é no que juite. Temuxi, escolhe aqui, Temuxi. Zimmerin, vês como é que hoje, quando remo para Juna, olha. O Bekim. Mo be lule o ton, mo lule në box, Elisa, mo se na i bie gjej, ko i boksin zemër. sekundat e 30. Luti, e ta kapi lut, edhe këto kanë box. Boci! Hajde. Për 5, Pasla, për 5, e po. Se më nësë po kapo, vlo? për 5. Për 5, o njës, gutë, për 5. Edhe një gju, një ja kap. Na po gju, na lule, vlo, pe gjek mi vet boxin tëllë. Shpo, hajnë, vlo. Kur po duhet mi gjuh, s'pi gjujmë, kur s'po duhet pe gjek mi boksin. O zhver, më sanime. Arsim, foti, nita, Adhe, hu, ku. na është ka gajnë, hajnë, është është. Qa, sot, nita. Pëllov nejten, pëllov zimerin, pëllov krejt, e dhije. Erre, din, din, din. A kena marrë na i box ma ju? Ja, bone e patë edhe një bëks në mërët. Ja, be problem, po më gjojnë lullë e këtë të mitë spedin. O zimer, më sta një në mërani që shvje këtu me ma bon halal. Rira ato i zemër, ti e di se tri pe gomu në ku mërzit na. Po do krejt nejtën, zimire në dijen. O, kë zimire ma bon e tha, nuk po mëj me gjumë a shumë se tha, e kini diçka, njofi. Vendas, vendas të ka thonë. Vendas. O gërë të banu ma i fuqë. Shku mu... Hajde, Uaj, Lis! hajde! Qa se më për Rina, lajta fjallat? faleminderit! Hajde, next pass! O, zimer, veç, kalo shmire i zemra eme, te din, rrëra atësës. Halal bet kuf. Halal bet kuf për sante, valla oj po. Halloj, halal e ku që soj nejtës. Pa ani dhe kejt që ato shka e kejt pjesërisht. Hajde ja kalio shmir drejt që thonë. Hajde ma të thurë, shumë respekt për ty për njës të tu e një mishin. Respekt dhe dhe për ti e një, kalio që mi e krejta nejtë. Ola, nejtë e kiko 5-0, 5-0. Fëllum nejtës i tu. Hedijes, hetit, lula, lungli, blume, rina, shumë faleminderit, faleminderit për lojka, faleminderit, krejtve, zimer, shumë faleminderit. Ora për vete, nuk ka lidhje zimer edhe nëse gjunë të aj, ose ku do që gjunë, apë dhe në pa morë pasi jo vishti, po kush do që gjunë, pisë për tuzvet me, kundra me, mu nuk më jetë marak, asë nuk, prejk në asë kur gjo. Unë e thjesht ju du për qëta persona që jeni. Nuk ju du për kur qëfar interesi. Do me gjuj, gjuj. Zdo me gjuj, mos gjuj. Do me gjuj, kundra gjuj. Unë s'to mërzit na. S'to i dnuna për kur gjo heq. Unë me logika knoshna. Unë e ku menu që s'ka me fitu lujen me bacin i sof, po adin u keni befasu. A mo shumë faleminderit për i krejtë. Unë kur sëmë pëthirë gjithë njerëzit me orë më mnimu se pëm për një në ngosht. Me thonë ma që e më ka që lovi, ma që e më ka që lovi, një qënë herë të ja që lovi, me, për me morë një liuja dyja. Unë për kam shumë ngosht zemrë që me thonë pëm vjen rranë. Se unë e zdi me dosht me interes, unë ju du që shtot pa interes, pa kur gjonë. Vish me logika, knoqëm. Po, shumë faleminderit nejte, faleminderit kejtve, faleminderit për gjithësi. Shumë faleminderit. Se i kena mitësat. Të gjithë të i krejshë. Zë.
Në zunë ullë që ta është, ojë malësure. Ullë se pulla së nga bëjnë vë. Oke. Që shka lovë, a fitove në loja upe? Ma vëjnë ka njoni, malësure a martuëm dosë me ne bojna me lojka. Banë edhe ashtë. Unë jam bezi, ka lef shmirë. Njerës, malësoria, mos ngose ma malësorën, malësoria, që shtaj e kumë hongër. E kumë hongër e ki i penë. Oj, malësore. Qa bonë, që shka lovë? Vej, dilëm për gjotit, dilëm për gjotit, dilëm për gjotit, dilëm për gjotit. Së gjëna. Oke, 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 që ikëm, ikëm, ikëm. Në shumë falemendirit. E s'dije. E s'dije. A di që këmë bo prom nomin. I kalzova dhe shëshni që ma bëshë një t'i gjujt vetit. Une, kër kemi ndru lullat, une të menu, dola të adresa jem, une me men kishe këmë dollë, të ti, ati për zdyti jam këthy. Qatë bëjë une, këmë gjujt lullën të ti, këmë dollë të veti, këmë gjujt lullën, unë me men kishe jam të ti. Tja futi veti tren, gup. Kure këmë po, o, thash. A në rësë s'ko lidhje, po edhe... Për që tata thashtë ne ti gjujt veti, alo kom për në me, po... Me ta shumë ketë, se normal nuk e baj, nuk baj kësi gjistë. Mirë se edhe së shikëm emre i hitë. Po jo, së në... E dhije, falemendirit, e dhije. Kanë metë këta shëshnija kënena shka u bo, normal nuk bëjkë si, nuk bëjkë shtu, po... A më menë kisha jam të teja nena. Po, a bitë të kanë e mirë së parë. Hej, kështë të me. 118 me 12. E jetë të pak ma përshë. 5 fitore, o njerës! Qërë sa furë. U asë drejnë jo bro, për shëndetje. Një këmë parë u, sëndë, një këmë parë u. 5, loj, paske loj. E? A me ti mora jo, a që shpo thësh? Smonë. Maj së zonë. Hej, pe luja, dhe të luja i ka sa është ura, bre. Ura është 19:22. Ajde njerës, t'ja mora i psa fitore dhe le shkën le të flenë malësoria me 0-0. Artan, Denis, Amina, krejtve, faleminerës, shumë, që bizi, i dëll bizi. Oj, Suzan, a je ma mirë. Merë në kutin, njerës, merë në kutin, ju lutë në. Për tre. Për tre, njerës, për tre, për katër, pse për, po, për tre. Çka kemi bënë nesër?